Fillimisht ne pas luftës së Kosovës ikëm në Zvicër si emigrant bashkë me familjen, pastaj nga ajo periudh erdha në Shqipëri me një kompani kozha të fuqishme në Kosovë, e cila donte ta shpërndonte biznesin e vet edhe në Shqipëri. Aty mora një përvojë jashtëzakonisht të madhe në industrinë e fruta operimeve dhe unë vazhdova si individ një vit në aktivitetin e fruta operime dhe pas një viti u bashkova me tre ortak nga Shqipëria, cilë dhe tani jemi bashkë. Të certifikimet e produkteve në ndimun jashtëzakonisht qeveria zvicërone, në këtë rast RisiAlbania me përfaqësues të tyre, cilat në ndimun për zhvillimin e metuteshme të certifikimit produkteve, siç është edhe ajo e Global Gap-ut. Ofrojmë asistencë kontrollit pesticide, bëjmë kontrollin e vjeljes, para vjeljes, gjithashtu kontrollin e fidoneu, i trajnojmë ata se si ta përdorin ujitjen, kur është koha vjeljes dhe gjitha shërbimet e nevojshme cilat fermerët ka nevoj. Tani së fundi do të fillojmë edhe me financimin e sera u tyre. Duke rritur gjithmonë e gjithmonë, duke rritur dy lymë të serave, duke shtuar prodhimin e domates. Edhe shikoj që është një goxha një artë me për Shqiprinë që domatja. Domatja dhe flasim dhe për perimet të tjera, si është kastraveci, speci, shikoj goxha të ardhura. Edhe kur kam vazhduar në punën, para 3 vjetë që jam këthyrë tu, shikojam që ishte, akoma ishte më mirë të këtheshe në Shqipëri se sa të rinja një emigrim. Dhe shikoj më të mëlaje të ardha tani për tani këtu, që sa të rrishja shtetit, si janë qunat të rinjë në betë tiri që të këthejnë gjithë, të vazhdojnë punën si e kam vazhduar une. Këtë punë e shikoj shumë të mirë, nuk ka asgjë më të mirë se sa mund të mesh me i bujësi për të tregtosh atë që rritë vetë. Kjo është puna që unë kryen këtu, ja. Ardhmja është me mirë në këtë fush, se sa të besh një jetë qytetë dhe familje ime njëkosisht meret po me të njëjtën punë duke kultivojmë sera, kemi sera tona, duke kultivuar edhe speca, domate, kastravec. Kjo në këtë vend ka një arritje goxha të mirë. Një apartament në falë në Tiranë, në Kuvede. Po, së shkoja gocës atë.